Mesatarisht në Vlorë, 3 në 5 familje blejnë ende me listë, teksa krahas pandemisë është rritur edhe numri i familjeve të cilët jetojnë nën mesataren jetike, kjo edhe për shkak të rritjes së çmimeve të ushqimeve, të gazit e energjisë elektrike. Këtë konfirmojnë dhe tregtarët në njësitë e tregtimit në periferi të qytetit, aty ku dhe fenomeni është më prezant. Rrogat e ulta, pensionet minimale, por edhe situata e COVID-19 kanë shtuar varfërinë në familjet vlonjate. Familjet janë shtuar gjithë më tepër. Ka të gjitha moshat, ça. Edhe rinjt edhe të vjetrit. Pensionistat, presin sa të marrin pensionet, paguajnë. Edhe i fshim nga njerë. Se s'kam t'japi. Ndërojnë shpita dhe ikin. Nga që s'kam, qira gjindë. Ne kam fletorin plot me borxhe. Të bëj vaki në vitëri të ri unë këshu, shumë keqë, shumë turpë. Si pas tregtarëve, numri i personave që kanë marrë ushqime me listë është i lartë, ndërsa vlera totale e borxhit varion nga 70.000 lekë të reja deri në 100.000 lekë të reja. Shumicën e borxheve ata shprehen se nuk i marrin më mbas, teksa tregojnë se shumica e produkteve që merren me listë janë vaj, sheqer, makarona, miell, pra produktet bazike për të jetuar. Lista ka qenë, është, po thellohet dita ditës, janë kuthret çameti, ku të vej më. Shqibore? Bukë, sarzafate, kohës shumë është, qalon në shdo sektor, nuk është puna se është një sektor e dy, janë, është dëngjirë. Tja ku i ke fletore, po marin ushqime, janë, i kem të shënuar atë. Tani, ngrihen baqetat shdo dit 900 lek, edhe ushqimet. Të tëra, janë ngritu që të tëra, dhe po ngrihen, kemi frikë me majnë furnizim se shtojnë 100 lek shikë.